Pas shtore për qytetin e Shkodrës, sepse është veçantë. Një qytet i cili tashmë është nismë e futbollit femrave, që është tepër i rëndësishëm, sidomos kur fillon me fëmijët. Mendojmë që ky ambient këtu plotëson kushtet për ekipin The Door dhe duhet niket si shembull për të gjithë ekipet tjera që mund të formohen dhe mund të atashohen pranë ligës amatore të futbollit ku aktualisht ndodhet ekipi The Door. Bravo! Bravo! Jeni bukur, e? Bukur! Bukur! Ju lutëm dhe du, Luda, dhe tira, vazhdojmë këtë tjetër, dhe në dy shikitarë. Po të këna po du, që vërë e gjithë dhe vazhdojmë. Po, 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 Me dyja. Që dhe e mundë që në të majtën që që reklamin që shkër nama, e? Bajza, bravo, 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 bajza. Që dhe fjetë gjatë e për që shkër të një, tjetër, bravo. Bane hapi, e? Bane hapi që, bravo.